Përshëndetje të nderuar televizionistë, ja ku jemi përsëri së bashku në 8-8 në A1 Report. Sot kam përballë një personaj shumë të njohur të politikës, por jo vetëm politikës, edhe të fushës akademike, një historian, besoj në vëmendjen tuaj, mjaft dinamik dhe mjaft preciz. Kam kënaqësinë të u bëj me dije që ftuari i ditës sotme është zoti Pascal Milo, kryetari i Partisë Demokracia Sociale. Faleminderit që jeni me mua. Kënaqësi dhe për mua. Zotë Milo, sigurisht sot do të flasim për politikën, do ishte ndoshta bukur të flisim edhe për historinë, por sot do të flasim për politikën. Ju keni qenë në koalicion me Aleancën për Shqipërinë Evropiane, pra me Partinë Socialiste, Lëvizjen Socialiste për Integrim dhe të tjerët, dhe keni marrë rreth 12.000 vota në zgjedhjet e fundit, shumë të rëndësishme. Sipas marrëveshjes që keni patur para zgjedhjeve, çfarë duhet të kishit sot përgjegjësinë qeverisje? Termat e marrëveshjes që kemi nënshkruar para 23 qershorit kanë qenë dhe janë shumë të qarta. Aty në bazë të rezultatit që do merrte çdo parti pjesëmarrëse në koalicion, do të trajtojë pas zgjedhjeve, gjithmonë në rastin e fitores së zgjedhjeve, gjë që ndodhi, edhe me pjesëmarrjen e tij në pushtetin qendror dhe lokal, gjithnjë në varësi të numrit votave që do merreshin në shkallë kombëtare, por edhe çdo qartë. Pa ditur rezultate. Kështu që termat janë shumë qarta dhe mbështetur në ato terma, në atë rezultat që ne kemi marrë, ne në ata konë, si që shtënë dhe shkruar, që të përfaqësohemi në pushtetin qendror, që do të thotë në rang zëvendës ministrash, drejtori të përgjithshme, drejtori dikasteresh, drejtori rajonale, gjithnjë brenda atyre parametrave të caktuara që në çdo qark ku është marrë më shumë se 500 vota e lartë, çdo parti ka të drejtë të pretendojë që të jetë pjesë e pushtetit qendror ose rajonal lokal, si pas rastit. Në qeverisë qendrore, prefektura. Pra, mbështetu në këto terma, demokracia sociale meriton vëmendje për tu përfaqësuar në pushtetin qendror, pra dhe ne për disa muaj kemi qëndruar, kemi pritur, sigurisht me shumë kujdes, me shumë vëmendje, kemi ndjekur situatët, kemi parë dinamikën e zhvillimeve politike, kemi parë vështirësit në cilat është ndeshur qeveria që sa është krijuar, edhe 4 muaj më parë, deri tani, dhe të themi të drejtën, nuk kemi luajtur rolin. Nuk kemi reaguar pak zyrtarisht. Jo. Absolutisht, nuk kemi bërë rolin e atij kapriciozit. Ju shquheni për diplomacinë tuaj, zoti Milo. Keni qenë deri ministri i jashtëm, kështu që e keni si profesion të dytë. Por mos ju injorojnë deri në atë pikë, si se ju ndoqa edhe në konferencën e fundit dhe vazhdonit në pozicionin artikulimin e qëndrimit politik me diplomaci. Nëse do të flisja për kontaktet që kemi patur me drejtuesit e Partisë Socialiste, do të thoshja që ne nuk është se kemi qenë të pa informuar, nuk është se nuk kemi marrë mesazhe. Jo, ato i kemi marrë dhe neve kemi pritur që të vijë momenti kur demokracisë sociale do t'i vinte rradha për t'u trajtuar. Sigurisht që do të dëshironim që të ishim që në fillim, do të dëshironim të kishim një pjesëmarrje sa më të gjerë në pushtet, por vjen momenti dhe ne jemi sot këtu, siç deklarova edhe ditën e shtunë, që përpos pritshmërive që kemi patur, përpos në një pakënaqësie që mund të kenë shprehur dhe antarët veçantë partisë, përpos dhe një atmosfere jo shumë të përshtatshme që është krijuar në raportet midis aleatëve, ne përsëri ruajtëm gjakë ftohtësinë dhe vazhdojmë të qëndrojmë në këto parametra, gjykuam me realizëm se qeveria ka dhe ndeshi në vështirësi të mëdha,
dhe përjedoj kemi tashmë para disa ditësh një proces të legjitimuar negociatash me përfaqësues të Partisë Socialiste për të përfaqësuar demokracia sociale në institucionet qendrore, qeverisëse, ashtu sikurse dhe në institucionet rajonale, lokale të qeverisjes. Zoti Milo, ju jeni një format padyshim identitar në politikën shqiptare, keni kontribut të jashtëzakonshëm në vitet e pluralizmit, sigurisht. Ju personalisht do përfaqësoheni në qeverisje? Bëhet fjalë për një nivel që sigurisht ka kritere, nuk mund të zbresi në pozicione politike cilat janë më të vogla se kostumi i ti. Nuk mund pranoj kostume më të ngushtë se sa do. Qeveria dhe qeverisja sigurisht mbështeten në kontribute të matshme. Pa dyshim. Edhe ju e ishim matshëm. Jo, thjesht edhe elektoralit tashmë. Kapacitetin personal, se sa në kapacitetin partijak politik. Dhe mbështetur në kriterin e dytë, jo në të parin, sigurisht që demokracia sociale nuk është e thënë që të kishte një përfaqësim të tillë deri antar të qeverisë. Për rjedhoj, unë personalisht nuk mund të shkoja në një pozicion tjetër politik për posa antarit të qeverisë dhe unë kam bërë këtë shumë të qartë që në muajin korik të vitit kaluar. Normal. Sigurisht që partnerët tanë kanë dhënë mesazhe që në përputhje edhe me situatën, përvojën time politike apo në politikë të jashtme, unë mund ta përfaqësoja Shqipërinë si ambasador në një vend të caktuar. Po, kam... Por, kam dëgjuar unë të... kam refuzuar jo, sepse nuk kam dashur të shkoj. Po, kam refuzuar ofertën, jo më shumë se sa një ofertë në parim, ka qenë, sepse mendoj që unë jam më i vlefshëm të jem në Shqipëri, të punoj në Shqipëri, të vënë në lëvizje kapacitetet e mia intelektuale dhe profesionale, se sa të shkoj të shërbej, pa dyshim që është një shërbim i çmuar për vendin, për kombin, shumë i rëndësishëm, veçanërisht tash në rrugën e integrimit dhe për qeverinë, por kam gjykuar që vlera ime është më e madhe duke qëndruar në Shqipëri, duke punuar në Shqipëri, duke kontribuar këtu në pozicione të ndryshme, të cilat në radhë parë do të gjykoj unë të arsyeshme që më përshtaten, ku unë mund të kontriboj realisht për të dhënë. Pra ka mundësi që formati juaj historianit të vijë në funksion? Çdo mundësi që vë në lëvizje kapacitetet e mia personale, profesionale, është i mirëpritur. Unë nuk jam nga ata njerëz që nuk kam se çfarë të bëj në jetën time. E kam agjendën plot çdo ditë. Dhe e kam darë jetën time intelektuale midis politikës dhe shkencës. Kështu që ky binom i jetës time fare mirë ka funksionuar për mbi 20 vjet që jam integruar në politikë dhe do të funksionoj në mënyrë të vazhdueshme edhe tani e tutje. Dhe këtu është çështja e përqindjeve të angazhimit tim. Në momentin që kam një angazhim politik më të madh, atëherë edhe përqindja e angazhimit tim shkon më shumë nga politika dhe më pak nga shkenca. Në momentin që un kam angazhim politik më të vogël, rrjedhimisht edhe angazhimi im më i madh shkon në fushën e shkencës. Dhe unë kam ditu t'i ruaj këto raporte midis politikës dhe shkencës dhe do të vazhdoj kështu edhe në të ardhmen. Pra, mendoj që Instituti i Historisë në nivel kështu apo diçka më shumë në ministri? Jo, nuk mund të flas asgjë konkretisht ende,
Se disa gjëra ne gazetarë mundohemi të zbulojmë. Ka, sa që themet, janë ato që... Në italisht luajnë në mënyrë uficioze, po që dalin nga zyrat për jo zyrtarisht. Para prinë shpesh, por duhet jem shumë i qartë me ju dhe me teleshikusit tuaj, se unë, ju thash, angazhimin do ta kem në gjitha ato fusha ku do ftohem të jap kontributin tim. Në mënyrë absolute, ku do që djetë, se unë nuk jam politikan thjesht i mirë fillt, që po që se nuk jam në një vënd caktuar ku betë politike drejt për drejt, nuk mund të bëj punë të tjera. Unë jam profesor universiteti, tash i mbi 40 vjet, kam kurset e mia të ligjëratave në universitetin publik dhe në disa universitete tjera. Kretu, pra, kam fushën time të kërkimit shkencor, që e kam plot dhe së mundel koha, ashtu sikurse kam dëshirë dhe të kontriboj kudo që qeveria që ose aleati mua më përfaqëson nga pikpamja programore, do të gjykoj të arsyshme dhe ka nevoj për mendimet e mija, ka nevoj për kapacitetet e mija. Unë i vë në dispozicion të qeveris, por gjithnjë brënda Shqipëris. Kuptoj. Atëherë, le të kalojmë në politikë bërje. Ju padyshim që keni kontribute në fushën e akademisë, po nuk mund të eklipsojnë kontributet në fushën politike. Qëndrimi i partisë Demokratia Sociale në raport me, po themi, qëndrimi radikal të opozitës i fundit, edhe artikulimi i kryetarit të ri të partisë demokratike është kreti i ngjashëm atë të kryetarit vjetër, ka një, ju, çfarë qëndrimi, si e gjykoni këtë, edhe largimin nga seanca parlamentare? Partia Demokratike po u rikthehet përvojave të saj negative në pozicionin opozitar. Unë kam tashmë një përvojë parlamentare dhe i kam përjetuar nga afër sjelljet e Partisë Demokratike të mandatit të saj të parë opozitar pas vitit 1997 dhe mandatit dytë 2001-2005. Mua më duket që Partia Demokratike ka nevojë që të rishikoj jo thjesht strukturat dhe drejtimin e partisë, siç normalisht edhe po ndodh, por ka nevojë mbi të gjitha të shkëputet nga ajo frymë konfliktuale që ajo ka ushqyer në radhë të saj për këto 20 vite, për ta parë kundërshtarin politik aspak me një në një këndvështrim evropian, por ka gjithë... Po qeverisë ka qenë në këndvështrim evropian, ka shi opozitës plotësisht, apo jo, edhe ajo jo, e ka shkelur në momente caktuar? Partia Demokratike, sigurisht që është ndjerë më mirë për vetën e saj, kur është në pushtet, si që ndjerë çdo parti politike, kur është në pushtet, dhe ndofta atere detyrat shtetërore që ka patur, ja ka dashë që tjetë shumë e kujdesshme, jo aqë shumë në sjelljen për kundrejt opozitës, por përgjithsisht në sjelljen e saj politike kundrejt parametrave dhe standardeve evropiane që kërkojnë për të qeverisur një vënd që është në rrugën e integrimit evropian. Sa po Partia Demokratike gjvishet nga pushteti, automatikisht ajo mendon se gjvishet edhe nga përgjegjësit që ka për të vazhduar atë kulturë politike të nevojshme që një parti duhet ta ketë, si kur është në qeveri, ashtu dhe kur është në opozitë. Pak, pyetja ime ishte për qeverisin aktuale, nëse ka qenë në gjitha standardet europiane, koalicioni juaj qeverisës, pra, për shkak në raport me statusin në punësit civil, në raport me dialogun në parlament, do më thënë qeverisja aktuale, me reformën teritoriale, në që se flasim për qeverisjen aktuale, unë mund t'ju them që ajo ka veç 4 muaj dhe një qeveri... Me gjithë të tërë, qeverisje, pa mërësisë të tërës. Pa dyshim, është qeverisje, po qeverisja në fundë gjykohet nga një bilancë që i bëhet dhe nuk ka kohë dhe nuk ka shumë veprime për të bërë një bilancë. Ka vetëm një fillim të cilin
opozita e shikon nga një këndvështrim tjetër kundërshtues, kurse ne që jemi partnerët e Partisë Socialiste dhe pjesëtarë të koalicionit, e shohim nga një këndvështrim tjetër, e shohim nga këndvështrimi ynë objektiv. Opozita padyshim që do bëj luftë politike në parlament, është normali që do ta bëj, por ka një cak, ka një norm për te të cilit nuk duhet ta kapërcej. Dhe kur është fjala për çështje madhore, duhet patjetër të ketë një solidaritet politik të alternativave të ndryshme që përfaqësohen në kuvend. Dhe unë nuk mendoj se për shembull për çështje të tilla, të cilat janë diskutuar deri tash në kuvend, vërtet ka patur qëndrime të cilat mund të jenë objekti kritikave të ashpra. Madje kryetari i parlamentit është shumë tolerant. Nëse ajo është me opozitën, strategji e zgjedhur e kryetarit të parlamentit dhe e gjetur në mënyrë inteligjente, bukur shumë. Pa bashkë modelën. Sjellje në raport me opozitën që nuk ka qenë vitet shkuara. Që nuk ka qenë me zonjën të pallit, doni të thonë, domosdoshmërisht. Ne sigurisht gjithsecili ka kontributet e veta, ka meritat e veta, por unë dua ta analizoj këtë, se vërtet është një risi që nuk e kemi parë prej vitesh në parlamentin shqiptar. Pra, edhe qeveria, me sa po bën, me veprimet që po kryen, përpiqet që të jetë gjithnjë në fokus të programit të vetë. Në fund të fundit është një qeverisje e majtë. Një qeverisje që ka një program do vjet në që provën e votës. Ka premtuar për ta realizuar dhe do bëj politika të atila me qëllim që të realizoj programin e vetë. Po ai program nuk mund të realizohet as për 2 muaj, as për 3 muaj. Megjithatë, veprimet edhe mund të gjykohen politikisht. Po dakor, ju kërkoj mund të gjykohen vetëm 1 minutë. Për shkak të se marrim po 1 minutë se jemi në spotet publicitare, vetëm 1 minutë dhe përsëri me ju në studio. Spotet publicitare. Ja ku jemi përsëri së bashku të nderuar teleshikues në 8-8 me kryetarin e Partisë Demokracia Sociale, zotin Pascal Milo, ose profesorin Milo. Atë le të flasim për politikë bërje. Padyshim që një qeverisje në produktet e saj mund të vlerësohet në një kohë X të caktuar më pas. Por në politikë edhe fryma duhet gjykuar, edhe fryma duhet kundërshtuar. Dhe sigurisht politikani i mirëfill të llogarit 1, 2, 3 lëvizje si në lojën e shahut. Kemi disa lëvizje të kryeministrit, zotit Rama, në raport me zgjerimin e koalicionit. Pra, pavarësisht se ju ka 33 parti, dhe një pjesë akoma nuk e ka integruar në postet qeverisë, shohim, lexojmë qartë që zoti Rama dëshiron të zgjeroj me partinë e zotit Topi, FRD, ka një takim publik dhe jo rastisht publik, se mund ta kishim bërë edhe jo publik, dhe ka dhe një takim tjetër publik dhe pa dyshim që do të kemi zhvillime me partinë e Përdresi Integrim në Unitet të Pakicës Çam, qofse mund ta quajmë Pakicë Çam, komunitetit Çam. Ju shqetëson një zhvillim i tillë, si e gjykoni në planin e partisë suaj, si aleat i Partisë Socialiste? Ne sigurisht përfaqësojmë atë parti politike që kemi, Demokracinë Sociale, dhe ne nuk mund të gjykojmë as të ndalojmë se çfarë bën Partia Socialiste si parti politike në marrëdhëniet me partitë e tjera. Me sa kuptoj unë, se këto nuk është se janë çështje të konsultuara, mendoj që Partia Socialiste kërkon të zgjeroj bazën mbështetëse të qeverisjes. Dhe në këtë rast çdo parti politike që është në pushtet ka të drejtë ta bëjë gjithë tillë dhe është e interesuar ta bëjë. Pra, Partia Socialiste kërkon që ta ketë, qoftë edhe nga radhët e opozitës, qoftë edhe të alternativave politike me të cilat ajo nuk ndan të njëjtat ide, pikpamje dhe programe, të mund të marrë një mbështetje, sidomos për çështjet e madhore politikës së vendit dhe në funksion të integrimit evropian të Shqipërisë. Ndodhemi para një prove të madhe për të plotësuar standardet e kërkuara, për të marrë statusin e vendit kandidat në muajin qershor. Dhe një lëvizje e tillë e Partisë Socialiste, për mendimin tim, përkundrejt
dy partive opozitare, përveç Partisë Demokratike, është një mesazh, është një model sjelljeje, e cila jam i bindur që do mirë pritet jo vetëm në Shqipëri, brenda vendit, por do mirë pritet edhe në Bruksel. Pra, dëshmon një vullnet politik për një iniciativë të dobishme të Partisë Socialiste për të shkuar bashkë në emër të interesit kombëtar edhe me parti që janë në opozit. Pra, është një standard që e kërkon Brukseli nga Shqipëria. Rasti i PDU-s ndoshta komplikon, sepse kemi të bëjmë, është një parti kërkoj ndjes, është një parti që ka një çështje bazë për zgjidhje, e cila është çështja çame. Dhe ju më mirë se sa, ne e njihni që ka disa komplikacione zgjidhje e kësa çështje. Marja, për herë të parë kemi një qeverisje e cila e ka me tre rjeshta, po në programin qeverisës e ka konsideruar çështjen çame. Kemi padur një ministër të jashtëm i cili e ngriti formalisht me homologun e tij, nuk është hera e parë që ngrihet. Ju ndoshta i mbani mend më mirë dhe keni edhe shënimet e duhura për këtë gjë, por kjo paktën për këtë 6 mujor mund sjellë probleme apo jo. Është 6 mujori i presidencës greke. Po, mënyra se si ngrihen problemet në diplomaci ka të bëjë shumë. Sepse në radhë të parë, në qoftë se je transparent dhe i hapur për mënyrën si e shtron problemi dhe kërkon zgjidhjen, është me të vërtet një çështje kulture. Mund të mos jesh dakord, por e ngre problemin, e trajton dhe kërkon. Tash është dhe pala tjetër që duhet të reagoj dhe që të të mbaj pozicionin e vetë. Pra, këtu kemi dy qeveri që mund të ulen, të diskutojnë dhe mund të mos i zgjidhin problemet edhe duke e trajtuar për vite dhe vite të tëra. Por kjo nuk i pengon që ata të vazhdojnë, të bashkëpunojnë dhe të zgjidhin probleme në fusha të tjera. Vetëm se komuniteti çan për herë të parë është bërë imponues. Ka qenë në dy partitë më dha, kishin nga një përfaqësues, ngrinë zërin askush të dëgjon dhe sot ka 5 vota. Mirë. Sot ka 5 vota, ka një komunitet solid, sikur më parë, pavarësisht se janë dy parti, njëra është në koalicionin tuaj, po janë imponues. Nuk mund të luash më me ta. Unë kam pikpamjen që çështja çame do të vazhdoj të mbetet në agjendën e bisedimeve shqiptaro-greke, zyrtare, por ajo do të vonoj që të gjej një zgjidhje adekuate për shkak se pozicionet e dy palëve tani janë mjaft të largë nga njëra tjetra. Dhe e dyta, që dua të nënvizoj dhe diku e kam thënë dhe po e përsëris, që politika e jashtë me Shqipërisë dhe diplomacia shqiptare në këto 6 muaj duhet jetë shumë e kujdesshme për shkak të presidencës greke, që të mos vendos në agjendën e saj të bisedime me Greqinë çështje që krijojnë fërkime, si çështë dhe çështja çame. Mos marrveshje, si çështë edhe çështja çame. Jo se do ta heqë nga agjenda, absolutisht jo, por varet nga prioritetet që jepen në bisedimet me palën greke. Ne jemi të interesuar të kemi mbështetjen e fuqishme të Greqisë, qoftë si vend antar i Bashkimit Evropian, qoftë si vend që kureson presidencën e Bashkimit Evropian për këto 6 muaj. Në kufi ku jetojnë e punojnë. Përgjithsisht diplomacia është kaq e shkathët dhe ditë orientohet drejt për të parë prioritetet në një moment të caktuar. Prandaj unë mendoj që edhe me vizitën e pritshme të zëvendës kryeministrit dhe ministrit punëve të jashtme të Greqisë zotit Venizelos në Tiranë do të ketë një qasje ndaj problematikës së marrëdhënieve shqiptaro-greke, por besoj se prioritet do t'u jepen bisedimeve si do të mund të garantojmë mbështetjen sa më të madhe të Greqisë për të marrë statusin e vendit kandidat. Sepse marrja e statusit vendit kandidat në qershor nuk është mirë vetëm për Shqipërinë në përgjithësi, po është shumë mirë edhe për gjithë shqiptarët dhe në veçanti edhe për komunitetin çan. Edhe jo. Është shumë mirë për gjithë, po e flasim për një çështje konkrete si çështja çame,
sepse Shqipëria avancon dhe hedh një hap të rëndësishëm përpara drejt antarësimit plot në Bashkimin Evropian dhe antarësimi i Shqipërisë nesër i plot në Bashkimin Evropian do të krijojë presidencën italiane mund të jetë kushte dhe rrethana të tilla që edhe problemet e pasgjidhura shqiptare në rajon të mund të gjejnë më tepër mbështetje në Bruxelles. Tani profesor folë si një ministër i jashtëm të faktit. Ju falenderoj që ishit në studio me mua dhe me teleshikuesin e 8-8. Ishte kënaqësi dhe për mua. Faleminderit dhe ju të nderuar teleshikues dhe sigurisht të gjithë ata që dëshirojnë të shohin që e pan dhe dëshirojnë të shohin ritransmetimin nesër në ora 7:30 të mëngjesit ose në profilin e YouTube-it të Anjë Reportit dhe në revistën telematike përqasje.com në rubrikën 8-8. Nga unë Artur Nura, miropafshim.